Shikues e televizionit Skan, mirë mbrëma, mirë se vini në Pros and Cons, ku takohemi së bashku, si çdo të hënë. Ligji për administrimin e pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara do të ndryshojë duke i dhënë më shumë fuqi agjencisë që merret me administrimin e këtyre pasurive, e cila tashmë do të ketë si kompetencë edhe për administrimin e ndërtimeve pa leje të sekuestruara nga pushteti vendor. Po ashtu për herë të parë, ligji fut në koncept administrimin e monedhave virtuale apo kriptomonedhave, si quhen ndryshe, por cilat janë avantazhet dhe disavantazhet e këtij projektligji dhe çfarë efektesh reale pritet të sjellë në treg. Për diskutuar për këto kam të ftuar zonjën Ergreta Beshi, juriste, mirë se erdhe, kënaqësi. Faleminderit. Dhe zotin Edison Zaçaj, pedagog ekonomie në Fakultetin e Ekonomisë, si dhe kontabilist ligjor, mirë se erdhe, kënaqësi. Mirëmbrëma, përshëndetje. Ndalemi tek avantazhet dhe disavantazhet që kemi nxjerrë sa i takon ndryshimeve që sjell ky projekt ligj, dhe tek pros flasim për rritjen e të ardhurave publike, administrim dhe formalizim i monedhave virtuale dhe minimizohet koha e shitjes së pasurive të sekuestruara. Tek disavantazhet mund përmendim përshëndrimin e gjithë procesit në një agjenci të vetme, rrezik për shitje të pasurive, qofshin këto pasuri të luajshme apo të paluajshme nën vlerë, si dhe një mungesë kontrolli apo auditit të pavarur. Megjithatë do ndalemi tek të gjitha këto çështje dhe do ta nis me zonjën juriste. Ky projekt ligj në pikpamje të përgjithshme me ndryshimet që sjell, si e shikoni, si një projekt ligj që sjell më shumë avantazhe apo disavantazhe, por në makro, në përgjithësi, pastaj do futemi se çfarë sjell gradualisht. Okej. Ky projekt ligj në makro, le të themi, është një projekt ligj që synon të centralizoj të gjitha pasurit e paluajshme dhe të luajshme të krimit organizuar apo që nuk janë në përputhje me ligjin në një institucion të vetëm. Siç është Agjencia për Administrimin e Pasurive. Kjo agjenci është në vartësi të Ministrisë së Financave, që do thotë që gjithë pushteti do i kaloj këtij pushteti duke ja hequr Ministrisë Financave, sepse ato e administrojnë dhe janë përgjegjës për këtë agjenci. Këtë shikon si disavantazh? Unë e shikoj si disavantazh. Po për avantazh mund të shikojmë tek ky avantazh deri tani, të them të drejtën, unë nuk shikoj një avantazh me daljen e këtij ligji nëse do miratohet, sepse ka shumë pikpyetje, është më e thellë se ç'duket, sepse nuk mund. Duhet të sqarojmë diçka. E drejta e pronës, ne po flasim për prona, po flasim për të drejtën e pronës. E drejta e pronës është e lidhur ngushtësisht me njeriu, është e drejtë kushtetuese. Dhe nuk mund ta rregullosh ti me një ligj të veçantë, një të drejtë që ato e mbron kushtetuta si fillim, dhe nuk mund të nxjerrësh ligje që bien në kundërshtim me të drejtën kushtetuese tënden. Nuk mund të shesësh ti pronën e dikujt vetëm sepse është nën hetim, sepse nuk ka marrë një vendim të formës së prerë, nuk mund ta tjetërsosh, edhe e luajtshme të jetë ajo. Nuk mund ta tjetërsosh sepse është cënim i drejtë për drejtë të lirive dhe të drejtave të individit. Dakor, mirë, do t'i marrim hap pas hape të gjitha ndryshimet, por doja një mendim kështu në përgjithësi, zoti Edison, si e shikoni këtë? Do parë në këndvështrime të ndryshme. Tani këndvështrimi ekonomik. Po, në qoftë se unë flas për sa i përket rolit të kontabilistit dhe audituesit, absolutisht që nuk është diçka pozitive, sepse duke e qëndërzuar ose duke e koncentruar pushtetin në një agjenci të vetme, absolutisht rolet kontrolluese dhe ndarjet e funksioneve përkatëse të tyre bien poshtë, sepse në momentin që ka vetëm një agjenci, ajo vetë bën të gjitha vlerësimet, procedurat deri te shitja në momentin e fundit. Pavarësisht se në vija, po të lexojmë projekt ligjin flitet shumë për efikasitet dhe jo kosto shtese të shmangje burokracish. Absolutisht që nuk mund të themi që është e vërtet, edhe pse mund të shihet si një projekt ligj që po mundohet të luftoj krimin, dhe kjo është gjë e mirë, pra që të mundoj të luftoj krimin e organizuar. Dhe asetet e tyre t'i vëjmë në funksion të ekonomisë të fund të ditës. Dhe t'i përdorin në mënyrë që të kenë disa të ardhura shtesë. Kjo gjë në këtë aspekt po është pozitiv. Është pozitive. Dakor. Shpjegojmë pak, sepse ne flasim për pasuri të sekuestruara apo të konfiskuara, po do të shpjegojmë pak për gjithë ata që nuk e dinë se cilat janë ato pasuri që sekuestrohen apo konfiskohen dhe kujt i sekuestrohen apo konfiskohen. Pra kush ka rrezik që pasurinë ta humbasi dhe t'ja marrë një organ i drejtësisë apo pushteti vendor.
Atëherë, deri tani pasurit konfiskohen dhe sekuestrohen vetëm me vendime gjykate. Nuk mund të sekuestrosh dhe konfiskosh pasuri pa një vendim gjykate. Si edhe ka edhe një lehtësi për ndërtimet pa leje që pushteti vendor ka të drejtë të sekuestroj ndërtimet pa leje kur janë bërë jashtë rregullave të ndërtimit, nuk janë marrë lejet përkatëse. Por pastaj çdo gjë kalon nëpërmjet gjykatës. Ndërsa me këtë ligj, ky ligj mundohet të mos e përfshijë me gjykatën si një hall kryesore në menaxhimin e këtyre pasurive. Në momentin që aktualisht për shembull pasuritë kalojnë sipas ligjit të 2009-s. Kupton, administrohen nga kjo agjenci, pastaj kemi dhe pasuritë që janë në procese penale, që flasin për krimin e organizuar. Ta kuptoj mirë çfarë do pasuritë të luajtshme dhe të paluajtshme. Pra, po flasim për pronat, që janë prona që rrjedhin nga krimi, nga evazioni fiskal, nga situatat të pikërisht për këto, sepse këto bëhen objekt të sekuestrimit të pasurive. Pastaj konfiskimi është fundori, është në fund fare, nëse vërtetohet që është fajtor, që çdo gjë është bërë kundra ligjit, atëherë pasuria do i konfiskohet. Por ne agjencia futet në fazën e sekuestrimit, në momentin që i sekuestrohet pasuria, kjo pasuri e luajtshme ose e paluajtshme, të luajtshme janë të gjithë, mund të jetë autoveturat, kriptomonedhat, janë gjëja e gjallë, parat fizike, e tjerë, ndërsa të bijuterit, mobilje të shtrenjta, pikturat, pra çdo gjë mund të futet tek pasuritë e luajtshme. Ndërsa tek pasuritë e paluajtshme janë pronat, trualli, ndërtesat, çdo gjë që lidhet që është e paluajtshme, pronat, trualli, këto të dyja ndërtesat dhe trualli janë pasuritë e paluajtshme. Faza e parë është konfiskimi. Faza e parë është sekuestrimi. Sekuestrimi, po. Në momentin që të sekuestrohet, ky ligj thotë, në momentin që i sekuestrohet pasuria një individi, kalohet direkt në administrimin e kësaj agjencie. Dhe agjencia pastaj do vlerësoj nëse ka rrezik ta humbas vlerën, ka rrezik të prishet nëse është gjë e gjallë, ka rrezik të humbas vlerën nëse është kriptomonedhë ose monedhë, ose të dekompozohet dhe në vlerësimin e saj, që i takon vetëm kësaj agjencie, pa ndonjë vendim gjykate, pa ndonjë kontroll të përcaktuar, ajo vendos edhe ta tjetërsoj tek të tretët. Pra ta shesi, ta investoj, ta shpërndaj tek qendrat sociale, ndoshta t'ja japi target të bashkisë që ta përdor për nevojat sociale, ose ta shes tek të tretët. Dhe në momentin që ti i tjetërson të drejtat e një sendi real tek të tretët, i bie që ai person që e ka patur i ka humbur ato të drejta dhe pa një vendim gjykate. Dhe kjo është... Po, dhe çfarë ndodh pastaj nëse vendimi i gjykatës është në favor të... Nëse është në favor, ligji thotë që detyrohet agjencia ta kompensojë me atë vlerë që ai ka humbur. Që ka shitur agjencia në rastin konkret. Agjencia. Por këtu është një pikpyetje e madhe, sepse është vlerësimi, është koha e shitjes, kush e ka vlerësuar, kush e ka menaxhuar, është apo jo vlera reale ajo që deklaron agjencia, sepse këtu do lindin konfliktet edhe midis individit që ka fituar çështjen, edhe midis shtetit, sepse administrata, kjo agjenci është direkt në mbikëqyrje, në varësi të Ministrisë së Financave. Do të thotë që shteti do sulmohet, do kemi më shumë çështje në gjykatën e drejtave të njeriut, sepse po cënohet një e drejtë. Qartë, po do të pyes pastaj nëse a ka konflikte dhe raste të tilla, megjithatë duhet ta shoh këtë institucion që krijohet, a mund të konsiderohet si një strukturë me risk të lartë edhe për abuzime, unë nuk po quaj korrupsion se po fakti që jepet e drejta të shesi, të japi me qira, të tjetërsoj, pra të bëj të gjithë procedurën vet. Po, absolutisht që risku risku që ndron dhe çdo gjë në çdo moment të caktuar, në çdo institucion, madje dhe në jo vetëm në institucionet publike, por dhe nëse do të merrnim një kompani private, një kompani tregtare, nëse ti lë pushtetin një personi, ai pra ka një risk të lartë procesi që të ndodh çfarëdo lloj gjëje në mënyrë që të nënvlerësoj shitjet e të bëj pranë në atë kompani. Absolutisht dhe në institucionet publike. Në momentin që ne nuk kemi tashmë dy institucione të cilat duhet të rakordojnë me njëra tjetrën. Pra, hapat e njërës duhet të vijojnë në procedurë të hapat e tjetrës. Dhe në këtë mënyrë, pikat e kontrollit që
cilësohen dhe që janë shumë të rëndësishme, veçanërisht edhe në institucionet publike, shuhen, pra shkrihen, që do të thotë nga dy institucionet të drejtat e plota, sepse në momentin që ka qoftë pjesën e administrimit, vlerësimit dhe të shitjes, që është edhe hapi përfundimtar, po themi në gjatë këtij procesi, absolutisht që risku është, sepse administratori që i caktohet një pronë të caktuar, qoftë kjo e luajtshme apo e paluajtshme, në momentin që ai ka lapsin për të bërë të gjitha këto hapa dhe të gjitha këto procedura veçmas dhe pa pasur një transparencë në këtë proces, risku rritet ndjeshëm. Çfarë rekomandohet në këtë rast nga ju si kontabilist ligjor, pra a duhet një hallkë për ta monitoruar gjithë këtë proces apo një institucion tjetër apo si duhet funksionojë? Absolutisht që ne kur ju shpjegojmë dhe i mësojmë studentët në lëndën e caktuar që lidhet me çështjet e mashtrimit, pra kontabiliteti ligjor që quhet është pjesë e kurrikulës në programin e Fakultetit të Ekonomisë, një nga gjërat kryesore ju mësojmë ndarjen e detyrave. Dhe nëse lidhim me në këtë agjenci, ndarja e detyrave është shkrirë, që do të thotë këtu kemi një shkrirje të këtyre pozicioneve dhe rekomandimi im do të ishte që duke qenë se po i jepet një përgjegjësi e madhe kësaj agjencie, atëherë duhet ketë disa hapa transparent, qoftë në lidhje me auditimin e detyrueshëm që duhet të kenë, pra jo vetëm kontrolli brendshëm që duhet ekzistojë absolutisht dhe që normalisht në institucionet publike ekziston, por raportimi i tyre, transparenca për çdo veprim, madje ka pasur dhe auditime të mëparshme dhe nga KLSH-ja, të cilët kanë cilësuar që duhet të ketë një databazë për të pasur një historik caktuar ku pronat të ndryshme, pra sipas historikut, të kenë të gjitha të dhënat. Në këtë mënyrë pastaj është dhe më lehtësisht e gjurmueshme, po dhe e verifikueshme çdo transakcion dhe bëhet dhe më i krahasueshëm. Në momentin që kemi këtë databazë, po themi, për të gjitha për pasuritë e luajshme dhe paluajshme, që t'jenë të në sistem të verifikueshme, është origjina, pra, dhe se transformohen. Sa më shumë e detajuar të jetë, aq më shumë jep një sinjal, domethënë që ti e ke nën kontroll çdo gjë. Në momentin që është e përgjithshme, lindin pra bën më evazive dhe çdo gjë mund të fsheh ato dobësitë e veta. Dhe nuk besoj se është e vështirë, duke qenë se është thjesht një sistem, le ta themi, siç funksionon kontabiliteti në përgjithësi dhe mund të arrihet edhe kjo. Absolutisht që jo. Janë procedura të cilat për një kontabilist, për një kontrollor, për një auditues, janë procedura shumë standarde të cilat i vendosin në çdo departament ose në çdo sektor apo dhe në rastin e agjencisë. Po. Atëherë, në vitin 2016-2017 është bërë një auditim për këtë agjenci në administrimit të pronave të sekuestruara. Dhe në këtë auditim ka ndalë shumë pa korrektësi në menaxhimin e të gjithë pronave që kanë patur në administrim për atë periudhë kohore. Po. Auditimi ka zgjatur një vit, 2016-2017, dhe janë vënë re se të gjithë pronat e sekuestruara gjatë periudhës që ka qenë në funksion kjo lloj administrate kanë qenë të hedhura në një Excel të thjeshtë, dhe jo në një database që nuk manipulohet, por në një Excel të thjeshtë që mund ta mbajë një ekonomist për një shoqëri të thjeshtë. Dhe një individ. Po, një individ. Si mund të mbahen pronat e sekuestruara për vite të tëra, mund të mbahen dhe të ruhen vetëm në një Excel, ku ndryshimet janë shumë të thjeshta për të bërë nga çdo individ që vjen, hyn, që ka interes për atë pronë. Dhe ne po flasim për pronat sekuestruara nga krimi organizuar. Krimi organizuar ka ndryshuar metodën e vetë se si funksionon. Dhe ne duke qenë kaq të naiv në mënyrën se si i ruajmë, se si e administrojmë, si mund t'i besojmë një detyrë më të madhe kësaj agjencie, kur në këtë auditim, se u bën 10 vite, ndoshta ka ndryshuar kjo situatë. Auditimi shprehej i qartë dhe ne nuk po flasim për auditim privat, është auditim. Jam dakord, po ka kaluar një dekadë, ndoshta ka kaluar një dekadë, po agjencia është po e njëjtë, është me të njëjtin numër punonjës, është po ajo agjenci, dhe nuk është se ne na kanë updateuar dhe na kanë thënë që agjencia ka përdorur këto fonde dhe është mirë administruar dhe ka pasur këtë
këtë lloj feedbacku për 10 vjeçarin e fundit. Deri në 2016-ën, auditimi thotë qartë që kanë qenë të paftë për të menaxhuar pronat e sekuestruara, kanë qenë të paftë për të ruajtur ato prona, kanë qenë të gjithë punonjësit duke filluar nga ai që i drejtonte nuk kanë patur njohuri të ligjit se çfarë të bënin me pronat që i kalonte gjykata. Zakonisht për më tepër ndjes është ka pasur më tepër një fokus në aspektet ligjore, ndërsa aspekti ekonomik i vlerësimit, mirëmbajtjes, administrimit të tyre nuk ka qenë. Edhe aspektin ligjor nuk e kanë kuptuar. Po besoj që edhe KLSH kur bën auditime të tilla lë disa rekomandime që duhen ndërmarrë dhe një nga rekomandimet ishte një database i pamanipulueshëm që të mbante një rekord, një historik të atyre pronave nga momenti që i dorëzohet nga gjykata, që i marrin në sekuestro me vendim gjykate, pastaj administrimi do i kalonte atyre dhe i ka kaluar atyre. Nuk është se është ndonjë ndryshim i madh, sepse ata kanë marrë prona, nuk është se nuk kanë marrë prona, por nuk kanë marrë pronat që kanë qenë penale, po civilet i kanë marrë deri më tani të pushtetit vendor, i kanë patur në administrim. Nuk kanë ditur të menaxhojnë. Ajo që do të pyesun është kjo, është futur koncepti i pushtetit vendor, pra pasuritë që sekuestrohen apo bllokohen nga pushteti vendor, kalojnë në menaxhimin e Agjencisë Administrimit të Pasurive. A krijon kjo konflikt kompetencash midis gjykatës dhe administratës apo jo? Sigurisht, sepse ndërtimet pa leje do të konsiderohen pra si pasuritë të sekuestrueshme, pra do bëhen vetëm procedura administrative sipas projekt ligjit. Që do thotë që kushtetuta do shkelet me të dyja këmbët, e drejta e pronës, sepse ajo deri tani mbrohet me ligj, ka një interes publik, funksionon kompensimi, si dhe duhet një vendim gjykate efektiv. Çfarë do bëhet? Rreziku praktik është sepse organi administrativ do vendos sekuestron, do e marr pasurinë dhe ajo do ta shes pastaj. Do ketë edhe të drejtën ta shes ose ta përdor pa një vendim tjetër gjykate. Si mund ta përdorësh pronën e dikujt kur nuk ke një vendim gjykate dhe ti ta tjetërsosh, ndoshta ajo ka vlera morale për atë person, si një pasuri e luajtshme, si e pa luajtshme. Pra po thua që në rastin konkret duhet pritur gjithmonë një vendim gjykate. Duhet pritur, patjetër që duhet pritur. Në paktën ai vendim që merret për të jetë i qartë dhe i sigurt. I sigurt, nëse pastaj ja heq të drejtën pronarit për 1, 2, 3 arsye, për pronën e tij si të luajtshme, si të pa luajtshme, pastaj të kalojnë në administrim të agjencisë dhe ta tjetërsoj, ta shesi, ta përdor, ta vendosi në përdorim siç duhet, por jo më përpara sepse është direkt shkelje të drejtave të njeriut. Dhe do kemi shumë vendime, besoj që do kalojnë në Strasburg, sepse është vetëm mënyrë për ta zgjidhur. Sepse aktualisht kjo nuk përfshin vetëm pasuritë e krimit. Ata që kanë ndërtuar pa leje janë të gjithë. Janë edhe njerëz të thjeshtë shqiptar që kanë shkelur ligjin, po kjo nuk i bën domosdoshmërisht kriminal. Çdo lagje po të siguria juridike është shtesa që janë pa leje dhe ka prezumimi i pafajësisë nuk llogaritet fare. S'llogaritet më prezumimi i pafajësisë. Në momentin që pra po thua që do hapi konflikte të tjera. Shumë konflikte. Ndërkohë, a ekziston rreziku real që këto pasuri të sekuestruara apo të konfiskuara të shiten në vlerën reale të tregut duke krijuar humbje ekonomike për shtetin, por edhe për ata që i disponojnë në rast se fitojnë një të drejtë më pas për të kompensuar? Është një çështje e cila ekziston në të gjitha hallkat dhe në çdo institucion publik, por dhe kompani private. Është e njëjta gjë. Madje në qoftë se flasim për këtë rast, vetëm qëndërzimi i këtyre të drejtave në krye të Agjencisë Sekuestrimit të Pronave, pra Agjencia e Administrimit të Pasurive, kjo e bën më vulnerabël. Pse? Sepse në momentin që administratori që vendoset në krye të kësaj ose që të administrojë këtë pasurinë, apo nëse do të jetë një shoqëri aksionere, SHPK etj, e cila është sekuestruar dhe që do menaxhojë kompaninë apo dhe pasurinë e këtyre individëve, absolutisht këtu ka një marrëdhënie që do të jetë një marrëdhënie direkte me blerës potencial. Por në momentin që është ky administrator dhe një blerës potencial dhe nuk ka të tjerë në mes në moment që të ndërhyjnë ose të kontrollojnë këtë procedurë, absolutisht ekziston mundësia që të ketë një nënvlerësim në gjuhën të aseteve.
Po, në gjuhën kontabël në nënvlerësimi I shitjeve, që shkon rrjedhimisht në nënvlerësimin e të ardhurave dhe kjo krijon një mospërputhje. Pse, në qoftë se në kushte normale do të shitej me çmimin e tregut, në momentin që kemi këto dy kaha të cilët mund të bien dakord edhe jashtë që ta shesim me një çmim shumë herë më të ulët, ka një mospërputhje midis këtyre. Dhe në kompanitë private ekziston po e njëjta çështje. Pra, një person mund të shesi një artikull me një vlerë të caktuar dhe ta cilësojë sikur ka një zbritje të caktuar. Dhe pjesa të institucioneve publike, vlerësimi në momentin që ngelet kësaj agjencie, vlerësimin mund ta bëj shumë herë më të ulët se sa krahasuar me tregun dhe nuk kanë çfarë të cilësohet ose çfarë të thuhet që pse ke bërë ti këtë vlerësim dhe pse nuk është ky vlerësim. Kështu që ekziston absolutisht, madje është një nga mënyrat për të manipuluar këtë proces. Këtu flasim edhe për biznese, sepse normalisht ndër pasuritë e sekuestruara mund të jenë edhe biznese të kemi vënë re shumë procese që individ të caktuar përveç aseteve ose aktiveve të tyre që kanë jo të lueshme, mjete monetare, bizhuteri, piktura të cilat janë aktive të cilat janë lehtësisht të manipulueshme me vlerën, sepse ajo mund të jetë 500 euro, mund t'ja vlerësojmë 5.000 euro për ta vendosur në aspektin e pastrimit parave. Por ka dhe kompani të cilat individ që kanë pronësi direkte në këto kompani, të cilat shtresëzojnë fondet dhe bëjnë pastrimin e parave më të thjesht, mund të merren nën kontroll dhe vendoset përsëri administrator nga AAPSK-ja, pra që është Agjencia e Administrimit. Në ky proces. Dakor. Ngrihet fondi dedikuar për ndërtimet pa leje. Për herë të parë do të ngrihet edhe një fond ku të gjitha të ardhurat, le të themi, që krijohen nga shitja e këtyre ndërtimeve pa leje nga kjo agjenci shkojnë në këtë fond. Si e vlerësoni këtë juridikisht? Okej, juridikisht atëherë është bërë për të qenë më eficient, mos të shpërndahet në shumë drejtori për vendimin tim. Por besoj se prap do ketë shumë probleme në kalimin e të ardhurave të ky fondi, sepse të ndërtimet pa leje, nëse do vendosen me VKM ose me vendimet të tjera, duhet jenë shumë transparente të ardhurat, shumë transparente sasia e njësive që do vendosen në dispozicion të ndërtesave dhe për çfarë qëllimi, nëse do grumbullohen në një fond të caktuar si do shpërndahen pastaj. E ka përcaktuar ligji se ku do shkojnë vetëm për shtetin apo do shkojnë edhe për personat në nevojë. Si do ndahet kjo gjë? Si do jetë përqindja që do shkojnë në përdorim të administratës, sepse dhe administrata ka nevoja për ambiente më të mëdha. Do të që mund të shkojnë me sa jam në ndjenjë të ligjit shkojnë për strehimin social. Dhe ideja është që këto fonde që vinë nga ndërtimi të mos shkojnë për gjë tjetër, por shkojnë për pothuajse të njëjtin funksion që mblidhen, domethënë. Po, nuk besoj se do aplikohet në praktik kjo gjë. Është e pamundur të aplikohet, sepse duhet kalojnë shumë hallka derisa të shkojë tek shërbimi social dhe për banesat sociale. Banesat sociale, sepse do vendoset edhe në shitje, besoj njëkohësisht si për banesat sociale. Ja të pyesim dhe Edisonin si mendon një fond i posaçëm për ndërtimet pa leje. Si e shikon, si instrument zhvillimi, apo prapë si një zonë gri, financiare, për rrisje, abuzimi? Duke qenë se jemi dhe në pros and cons, mendoj që mund të shoh dy qasje ose dy anë. Dy anë medaljes. Është diçka pozitive në mënyrën që këto prona të cilat janë pa leje dhe administrohen të shfrytëzohen, pra në mënyrën që të sjellin të ardhurat dhe të vi momenti që të kemi disa të ardhura shtesë. Por ka dhe pjesën tjetër, është një zë I cili nuk përfshihet në buxhet. Pra, është një xhep diku jashtë buxhetit që sjell të ardhura. Po në momentin që nuk kalon në për ato filtrat, kontrollet, auditimet përkatëse sepse nuk përfshihet në zërat e buxhetit, atëherë e bën pak vulnerabël këtë pjesë, sepse janë përsëri persona dhe një I tretë që mund të jetë një blerës, një qiraxhi, që të themi të drejtën dhe në atë opinionin tim mund të jetë dhe po ai personi ose po ajo shoqëria që ka ndërtuar pa leje dhe mund ta rimari. Në fakt është një ligj I tillë, në mos gaboj vjet që është diskutuar, që jepet e drejta e parablerjes personit të cilët I është konfiskuar apo I është sekuestruar pasuria. Pra është dhe ekziston vërtet, por çështja është sa transparent është procesi.
E kuptoj. Pra, është diçka që dhe në qoftë se flasim për bankat, në momentin që ti ke marrë një pronë me kredi dhe nuk shlyen detyrimet e tyre, përsëri banka në të njëjtin proces të merr pronën dhe e nxjerr në ankande e të tjerë. Por problemi në këtë rast është pasuritë e kujt individëve janë këto. Janë të individëve normal, se nuk bëhet fjalë absolutisht që i përfshin të gjitha kategoritë, dhe njerëzit normal, pra qytetarët e thjesht, por përfshin dhe personat të cilët merren me aktivitete të dyshimta dhe që aty qëndron risku më i lartë. Dakor, mirë. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi për të diskutuar sërish për mënyrën se si do të administrohen pasuritë e sekuestruara dhe të konfiskuara. Rikthehemi në studio dhe flasim për pasuritë e sekuestruara dhe të konfiskuara, ku për herë të parë ndryshimet ligjore sjellin dhe mekanizmin e administrimit të monedhave virtuale apo kriptovalutave. Është gati ky sistemi shqiptar, pra kjo agjenci, të menaxhojë këto monedha virtuale? Në fakt, tregu i monedhave virtuale është një treg i cili lëviz shumë shpejt, është shumë i luhatshëm dhe gjithashtu është shumë i vështirë për të menaxhuar. Pra, mund të sekuestrohet, pra mund të merret në administrim, pra për sa i përket pjesës së procedurave, por është shumë e vështirë për të administruar, vlerësuar dhe likuiduar nga një institucion. Është një problem që nuk është vetëm në Shqipëri në fakt, dhe institucionet ndërkombëtare dhe të Bashkimit Evropian dhe FATF-ja, pra që merret me pjesën e mbikëqyrjes dhe të procedurave, por gjithashtu dhe të kundër krimit të organizuar apo dhe pastrimit parave, kanë nxjerrë shumë direktiva, shumë rregullore të ndryshme për ta minimizuar dhe për ta kufizuar. Shumë prej rregulloreve përfshin anti-money laundering, pra AML, e cila ka filluar që nga 1991-shi, pra të njohim kush është klienti jon, u ka filluar si kërkesë që ta kenë bankat, profesionistët e lirë, që ti deklarojnë, pastaj vitet e fundit kemi parë edhe përfituesit, pra kush janë përfituesit në për regjistrimi pronarëve përfitues që duhet të regjistrojnë kompanitë, dhe vitet e fundit kanë filluar me kriptomonedhat. Dhe duke qenë se janë kaq shumë të luhatshme, kaq shumë mund ta humbasin shumë shpejt ose mund të vlerën e tyre, absolutisht i bëjnë shumë të vështirë. Gjithashtu kërkon politika aksesit të shumë të larta. Kërkon siguri kibernetike shumë të lartë, sepse duhet të ketë një staf shumë i specializuar në mënyrën dhe në ruajtjen. Dhe problemi tjetër është dhe pjesa e likuidimit. Pra, normalisht unë nuk jam asnjëherë që shteti të merret me pjesën e tregtimit të tyre, por duhet të ketë një procedurë transparente për likuidimin e tyre në mënyrë që mos e humbasin atë vlerën për shkak të rrezikshmërisë. Madje kemi pasur dhe në emisionet dhe në lajmet e televizionit tuaj dhe të tjerë, kemi parë që kemi pasur, pra prokuroria posaçme ka pasur këtë problematikë dhe ka sekuestruar miliona euro në portofola virtuale. Dhe nuk ka arritur çfarë si ti administroj. Ky është dhe qëllimi i këtij projektligji. Projektligji është hartuar nga Ministria e Brendshme dhe një nga risitë ishte kjo, që këto monedha të mund të vijnë në funksion. Po, kjo është në fakt vërtet një nga shtesat më me risi për kontrollin e administrimin e këtyre kriptomonedhave. Gjë që unë shoh pak problematike, duke qenë se pjesa më e madhe lidhet me politikat e aksesit dhe sigurinë kibernetike, ne po shohim dhe çfarë s'po dëgjojmë, pra problematika me Albania, problematika me self-care-in, pra në kuptimin e gjithë çështjes së internetit, pra të teknologjisë së informacioneve që ne kemi, dhe kjo rrit akoma dhe më shumë vështirësinë. Pra, mungesa e kapaciteteve për ta menaxhuar dhe mirë administruar është gjithashtu një problem vetë. Dakor. Sa i takon juridikisht, a është gati sistemi juridik shqiptar për të administruar ligjërisht një pasuri virtuale?
absolutisht që jo. Sepse nuk është ajo që përhapur Shqipëri në fakt, ndodh, por ndodh spontanisht. Atëherë, kriptomonedhat edhe në përbot është shumë e vështirë ti menaxhosh. Bota i ka futur, mund të themi, në 15 vjeçarin e fundit kanë bërë një boom ekonomik në lidhje me kriptomonedhat. Dhe pse u bë kjo boom dhe kjo vëmendje ndaj kriptomonedhave në përbot është pikërisht sepse nuk kalon nga sistemi bankar i shteteve. Duke qenë që nuk kalon nga sistemi bankar i shteteve, çdo shtet, jo vetëm milioni, por edhe shtetet në botë e kanë të pamundur ta menaxhojnë, ta kontrollojnë dhe ta ndjekin atë monedhë, nga vjen dhe ku shkon. Kriptomonedhat në përbot janë rregulluar disi, ato janë jashtë bankave, por bankat e kanë implementuar duke futur si aset të tyre, që do thotë që nëse ti depoziton në euro, në dollar apo në një monedhë tjetër, mund të depozitosh, mund të investosh edhe në kriptomonedha nëpërmjet sistemit të tyre dhe në këtë mënyrë ti i legjitimon ato, i njeh. Por jo drejt për drejt, përsëri nuk njihet drejt për drejt, sepse nuk njihet personi që dërgon monedhën, nuk gjurmohet dot, sepse ato janë me numra ID-e të pa identifikueshëm. Dhe përsëri, ky problem që është në botë është edhe në Shqipëri. Ne nuk e njohim fare, ne nuk e kemi në përdorim të përditshëm, ndërsa ata e kanë në përdorim të përditshëm. Mund të blesh një picë me kriptomonedha, mund të blesh në një dyqan në supermarket etj. Ndërsa këtu nuk është futur akoma. Kriptomonedhat janë shumë delikate, janë shumë, do të për sistemin ton të IT-s ose të inteligjencës artificiale që do të përpiqet ta implementoj dhe ta bëj siç e ka bota, ne nuk kemi një e-wallet shtetëror, sepse në momentin që ti i quan kriptomonedhat si pasuri, ajo pasuri ku do shkoj? Do të thënë ti duhet të krijosh fillimisht një e-wallet financiar shtetëror në momentin që ti sekuestron një e-wallet elektronik të një shteti shqiptar ose të huaj, ti duhet ti kalosh në e-wallet shtetëror të shtetit, po shteti nuk e njeh kriptomonedhën akoma, nuk e njeh paran virtuale akoma, dhe si do e legjitimosh ti këtë gjë? Si mund ta sekuestrosh diçka që ti nuk e ke në ligj, nuk e njeh? Ne kemi monedhën dhe monedha e vetme është lek. Apo jo, ne nuk kemi monedhë tjetër, nuk kemi monedhë virtuale që ligji, të ke dalë një ligj dhe të thotë që përveç lekut, pagesat, do të thënë monedha tjetër ose mënyra se si do bëhen pagesat apo do njihet është dhe kriptomonedhat. Kriptomonedhat janë miliona kriptomonedha në përbot, nuk po flasim vetëm për një monedhë. Do të thënë leku nuk është leku online që do të quhet kriptomonedhë. Kriptomonedhat është tjetër dhe pagesa online me lekun ton është tjetër, janë dy gjëra të ndryshme sepse këtu ngatrohemi, besoj. Sepse mendojmë se do bëhet digitalizimi i lekut ton, por jo, ajo është një monedhë totalisht tjetër, ka një vlerë tjetër, lëviz me anë të ndikimeve botërore, të bursës botërore, nuk ka ndikim fare nga aftësitë e shtetit ku ndodhet monedha. Monedha është globale, kriptomonedhat janë globale dhe zinxhiri është global, nuk ndikohet fare nga politikat e brendshme të shtetit ton. Thjesht shteti jon duhet të jetë një rregullator, siç e ka bota, dhe bota është rregullator, nuk i centralizon dot, nuk ka arritur t'i centralizoj dot. Dhe as ne nuk do mundemi t'i centralizojmë dot. Por duhet të futet, duhet të implementohet me situatën që kemi ne të Shqipërisë, duhet të rregullohet me ligj financiar fillimisht, duhet të krijohet një e-wallet shtetëror. E-wallet është portofol elektronik digital për kriptomonedha. Specifikisht për kriptomonedha, po që të jetë shtetëror dhe të administrohet nga institucionet që do i sekuestrojnë dhe jo nga administrata. Nuk mund ta administroj administrata e-wallet shtetëror. Nuk mund t'ja lësh një agjenci ta administroj atë gjë. Sepse është shumë jashtë, sepse flasim për miliarda lek vlera e kriptomonedhave. Dakor, por në këtë rast, kur edukimin financiar e kemi zero. Për të mos të zero. I bie që agjencisë në këtë rast të duhet të ketë një strukturë të posaçme për të përdorur këto kriptomonedha, për t'i investuar, për t'i menaxhuar, për të krijuar të ardhura dhe vlerë të shtuar në buxhetin e shtetit. Si mund bëhet kjo procedurë? Shiko, për sa i përket pjesës së edukimit, absolutisht që njohuria ekziston dhe kanë.
por janë çështje të cilat kërkojnë një specializim shumë të thelluar. Pra nuk jam me këtë që edukimi është zero, se absolutisht nuk do funksionon. Kemi edukim, po kriptomonedat besoj që është ulët. Po, absolutisht, është diçka e re, jo vetëm për ne, por dhe për në Bashkimin Evropian, të cilën nxjerrjen rregullore, institucione, ENISA për shembull, është një institucion i cili merret me sigurinë kibernetike, pra që lidhet pra krah për krah me FATF-n që merret me aspektin e çështjes së pastrimit parave dhe të tjerë. Kështu që absolutisht ekzistojnë, nevojiten kapacitete shumë më të mëdha për çështje të caktuar. Si mund të përfitojmë? Është e gjithë çështja, shteti ose një institucion publik duhet të ketë shumë njohuri financiare të specializuar për sa i përket pjesës së investimit në bursa, në aksione ose në tregun e kriptomonedave. Që të mund të përfitojë. Por ndryshe nuk e ka si funksion të tij që të operojë në një mënyrë të tillë, pra që të merret, sepse mund të jetë spekulative dhe si çështje. Pra nuk unë mund të dal në treg ta shes, mund të dal ta shes këto kriptomonedë. Po, por nuk është fokusi i institucionit publik që të merret me investim në bursë. Po. Do ta shesi? Jo, absolutisht që mund ta shesi dhe këto të ardhurat i përdori në çështje të caktuara ose për banesa sociale ose në veprimtari të tjera të cilat janë në të mirën e shoqërisë, por duhet të ketë procedura transparente të këtij procesi shitje. Pra, te likuidimi i këtyre aseteve absolutisht duhet të jetë sa më transparent, sepse duke qenë se është shumë e vështirë dhe chain of custody ose gjurmimi ose zinxhiri provës që i themi është shumë e vështirë për të detektuar. Dhe gjithë ato elemente tjera që është shumë i luhatshëm, i vështirë për të kontrolluar, të gjithë këto e bëjnë të vështirë. Por vetëm nëpërmjet likuidimit transparent dhe procedurave që duhet ndiqen, absolutisht është një mënyrë për të përfituar nga këto. Pra po thua që mund të qëndrojmë në hapim bazë, pra ti marrim, ti shesim dhe kash. Nuk kemi treg, nuk mund të shpikim dot diçka që nuk është shpikur ende. Absolutisht. Çdo institucion ka, dhe Banka e Shqipërisë ka specialistë caktuar që mund të merren me kurset e këmbimit, pra investimit të tyre. Siç mund të janë bursa të caktuar që janë specialistë që në afat shkurtër unë s'mund të bëj dot punën e një agenti të bursës i cili merret me atë treg, sepse kërkon njohuri, janë shumë faktorë që ndikojnë, çdo informacion që mund të publikohet në media apo në rrjetet sociale ndikon në tregun e këtyre qoftë aksionit, qoftë kriptomonedhave, për mos thënë që kriptomonedha duke qenë se janë në dorë në kuptimin që janë një element i parregulluar, kanë luhatshmëri shumë të lartë. A jeni dhe ju për idenë që duhet rregulluar me ligj financiar menaxhimi i këtyre kriptomonedhave? Absolutisht që po, sepse ky ligj nuk e rregullon. Ky thjesht e njeh, pra po fillon procesin për administrimin e tyre dhe kërkojnë ligje dhe rregullore të veçanta për të qenë më specifik. Qartë. Kështë diçka për shtuar për këtë? Thjesht do thoja që duhet shumë punë për të arritur deri tek administrimi i diçkaje që ty shteti shqiptar nuk ta njeh fare. Si mund të administrosh diçka fantazëm? Sepse praktikisht kriptomonedat në Shqipëri nuk kemi as treg, nuk kemi as ligj, nuk kemi as mënyrë që si jashtë, ato kushitet veçoria e tyre është që janë ndërkufitare. Janë ndërkufitare. Pikërisht atëherë do lindi nevoja e marrëveshjeve ndërkombëtare. Po absolutisht që po. Që kriptomonedat që mblidhen në Shqipëri të shiten jashtë. Absolutisht që po. Transparenca, pastaj individët që do e bëjnë, i walli i kujt do jetë, se nëse ti nuk ke një bank elektronike për këto kriptomoneda shtetërore dhe të rregulluara me ligj, si mund t'i transferosh dhe t'i nxjerrësh ti jashtë shtetit thjesht me një urdhëresë të thjeshtë? Jo, nuk është një urdhëresë. Nuk i kalon, do të thotë ato janë elektronikisht çdo gjë, nuk është se do i kalojnë me thas. Të kuptoj. Është që procedurë asgjë nuk mund të analizohet e mbyllur. Në qoftë se ne analizojmë një çështje të caktuar të mbyllur, atëherë po humbasim pjesën më të madhe të asaj pikturës madhe. Dhe çështja e kriptomonedave është një element që ne themi është ndërkombëtarisht dhe absolutisht, duke qenë se ne nuk e kemi atë kapacitetin e stafit në
perfekcion, absolutisht është e nevojshme që të informohemi ose të kemi bashkëpunime me institucionet në Bashkimin Evropian. Me agjensitë specializuara për menaxhimin e tyre. Ne kemi parë që dhe prokurorët e SPAK absolutisht që trajnohen nga FBI e tjerë. Është diçka mos e normale dhe në një botë ku procesi pastrimit parave nuk është më kaq i thjeshtë. Pra, bëhen lëvizje në shumë shtete ose në shumë vende të ndryshme, vetëm për të mundur që të fshehin gjurmët sadopak. Prandaj shkojnë ndonjëherë dhe në këto vende të cilat e kanë shumë, pra janë shumë strikte ruajtja e konfidencialitetit të përfituesve ose të personave të klientëve të tyra, në mënyrë që të ndërpritet ky zinxhir gjurmimi. Prandaj bashkëpunimi është diçka mos e normal. Po nuk mund të shikojmë vetëm në aspektin negativ, sepse aspekti pozitiv për shembull faktin që administrohen dhe formalizohen kriptomonedat është një gjë e mirë, se është shumë e keq kur ti i bllokon dhe nuk di ku ti çosh, dhe është shumë e mirë kur gjendet një rrugë për të marrë të ardhura dhe për të hetur në ekonominë e vendit, apo jo? Jo, po ta marrim në teori është diçka shumë e mirë, por absolutisht duhet fillojmë nga diçka. Ne nuk jemi gati për këtë gjë, sepse ne po flasim thjesht për administrim të këtyre kriptomonedave dhe ne nuk kemi kapur, ti do administrosh, siç ju thashë më parë, do administroni diçka që ju nuk e njihni fare si monedhë, nuk keni një treg fare ku ta shisni. Ai thotë unë dua ta shes, si do e shesësh? Sepse nuk po flasim më për pasuri të luajtshme ose të paluajtshme që ti e sheh dhe është e materializuar. Është e pa materializuar. Kriptomonedat duan një ligj të posaçëm. Shteti duhet për të bërë, për të arritur pastaj tek administrimi. Administrimi është i fundit fare. Me sa po shikoja ndryshimet në projekt ligj, thuhet që monedat virtuale të sekuestruara ose të konfiskuara nga organet e drejtësisë, sipas një vendimi të gjykate apo urdhrit të prokurorit, do të administrohen nga ky institucion, pra do të ketë një vendim apo një urdhër prokurori, por rregullat do miraton në vendim të Këshillit të Ministrave. Pra parashikohet që të ketë një vendim për rregullat e qarta se si do të administrohen këto, por në çdo rast duhet të ketë një urdhër gjykate apo një urdhër prokurori. Atëherë ka kufizuar në këtë rast, ka kufizuar të drejtën e agjencisë për ta administruar administrim të plot, sepse për pjesën për pasuritë e luajtshme dhe të paluajtshme, që nuk përfshin kriptomonedat, ata kanë të drejtën në momentin që e marrin në administrim edhe ta tjetërsojnë, nëse e vlerësojnë se ajo e humbet vlerën, ajo e humbet ka shumë gjasa të prishet gjatë ruajtjes dhe direkt me administrimin ajo ka të drejtë ta tjetërsojë. Ndërsa tek kriptomonedat e ka kushtëzuar deri në një vendim gjykate dhe urdhër prokurori. Duke qenë që dhe vlera është më e lartë. Kemi ankandet. Sa transparente janë, do me thënë, shitja e pasurisë së sekuestruar apo të konfiskuar, është shtuar në legjislacion, sepse ka qenë vetëm për sekuestrimet, kryhet me ankant nga agjencia sipas përcaktimeve të këtij legjislacioni. Ankandet në Shqipëri, a janë reale, transparente dhe të vlefshme në kuptimin e plotë të tyre? Pjesa e transparencës ose do thosha dokumentacioni për hapat, procedurat që duhet ndiqen absolutisht që zbatohet, por te pjesa e transparencës për publikun dhe në lidhje me të dhënat që transmetohen, besoj këtu mund të qëndroj ajo problematika. Absolutisht dhe pjesa ankandit ka ato elementet e veta të cilat mund të manipulohet dhe pasuritë të cilat janë në administrimin dhe menaxhimin e agjencisë. Në momentin që do të shiten, ndikojnë edhe faktorë për shembull si informacioni. Në qoftë se palët e interesit për një pronë caktuar që po nxirret në ankand, nuk kanë të gjithë informacionin e nevojshëm në mënyrë që ata të ndërmarrin një investim, sepse për blersin është një investim që ai po bën në pavarësisht se procedura nuk është thjesht shitës blerës, por është përmes një institucioni publik i cili nxjerr në ankand një pasuri. Që do të thotë pjesa e transparencës është kyçe në këtë moment. Për mos thënë, duke qenë se janë shtuar dhe pronat e konfiskuara, ka akoma dhe më shumë ngarkesë, ka akoma dhe më shumë kompleksitet në tërësi të procesit, sepse shtohet ngarkesa, do të nevojitet qoftë staf, qoftë pjesa e kapaciteteve të tjera, por gjithmonë nuk dua të mendoj ato rastet më
më të keqe, të cilat ndonjëherë duke qenë se jemi në profesionin tonë që shohim çdo gjë me skepticizëm, të mos kalojmë gjykata sekuestron, konfiskon, vendos një në varësi të urdhrit dhe nëpërmjet agjencisë t'u kaloj përsëri atyre personave të cilët u është marrë prona. Absolutisht nuk kalon në mënyrë të drejtë për drejtë, sepse do të ishte shumë e qartë, shumë e dukshme, por kalon përmes tjerë. Pa uroj që mos jetë ky rasti. Qartë. A ka rrezik, për këtë që po flisim, konflikti interesi mes funksionarëve që administrojnë pasuritë dhe aktorëve që i plenë ato? Mes dy palëve? Sepse në momentin që do dalin në ankam, ne po flasim për pronat të sekuestruara, kur janë në procedim penal. Sepse në ato civile dhe administrative, për shumë kur nuk e shlyer detyrimet bankare, ose kur e bërë shkelje administrative, dalin përsëri pronat në ankam dhe të drejtën e blerjes e kanë ai që e ka humbur fillimisht. Ndërsa në procesin penal, dalja e pronave të tyre në ankam, kush e kontrollon, siç tha edhe kolegu, kush do e kontrolloj blersin. Blersi mund të jetë i njëjti i inkriminuar në atë skenar që ka vajtur për ta blerë atë gjë që i është sekuestruar, sepse agjencia do marri përsipër administrimin, ankandin dhe cilat do jenë kriteret e personit të tretë që do e ble. Si do garantohet që nuk është po i njëjti grupi strukturuar kriminal që po shkon të marrë atë gjë që shteti e ka sekuestruar. Si do dallohet kjo gjë? Prandaj duhet pritur një vendim i formës prerë, deri që të sqarohet, sepse në vendime sqarohet edhe prona, destinacioni i pronës, çfarë do bëhet, çfarë është bërë. Dhe nëse ai deli pafajshëm do i kthehet individit, por nëse agjencia ka tjetërsuar, do i kthehet shumë, apo nëse ajo shumë nuk është në relacion me pronën që është konfiskuar ose atë pasuri që është tjetërsuar, do kemi një konflikt të madh midis individit privat dhe shtetit. E vërtet është, por në fakt edhe ka pasur disa projekte ku prona që janë sekuestruar për konfiskuar të krimit janë nxjerrë në ankan për t'u shfrytzuar dhe ka një lloj ngërçe sepse ka njerëz që nuk duan të përfshihen me prona që janë të botës së krimit. Dhe as nuk i duan ti marrin në përdorim, as nuk duan të shfrytëzojnë, as nuk duan të krijojnë të ardhurat nga këto. Kam përshtypjen që është një tjetër element. Është sepse në vendin tonë ndonjëherë ekziston ende ajo fryma e vetgjyqësisë. Pra, pavarësisht se dikush po e blen me të drejtë, pra sipas një procedure të rregullt, individi që e ka humbur mundohet që ta rimarrë atë me forma jo të duhura. Do të bëja një pyetje, është një pyetje nga këto që unë di që nuk ka një përgjigje fikse, po sa fiton shteti nga pasuritë kriminale të sekuestruara apo konfiskuara? Dhe me thënë, a janë të ardhurat që merren nga këto pronat mjaftueshme, apo janë të kënaqshme, pra duket që ka një luftë reale ndaj pastrimit të parave, krimit? Shiko, vlera që qarkullon për sa i përket aktiviteteve kriminale është e konsiderueshme. Absolutisht për shtetin krahasuar me buxhetin nuk mund të themi, pra që është përsëri e konsiderueshme se çdo gjë mund të ndahet materiale, jo materiale në varësi të asaj se çfarë po trajtojmë. Por si vlerë për sa i përket qarkullimit të këtyre parave është e konsiderueshme si vlerë dhe në mënyrë që të jetë dhe të qëndroj po materiale si vlerë në momentin që kemi procedura transparente, në momentin që çdo gjë ecet me çmimet e tregut që po shohim paktën për pronat e paluajtshme, absolutisht që në afat gjatë, se nuk duhet para asnjëherë në afat shkurtër, në afat gjatë kjo vlerë bëhet e konsiderueshme dhe krijon një procedurë në mënyrë që çdo gjë pastaj të eci e qetë në këto hapa. Mendoni që duhet shkojë, ka pasur një propozim fakt nga një deputet i PD-s, një propozim për të shtuar këtë projekt ligji që këto të ardhurat të shkojnë për strehimin e punonjësve të rendit apo për çiftet e reja me status përparësor. Mendoni që një politikë sociale shumë të mirë që këto të ardhurat nga këto prona në fakt të ndihmojnë familje të reja apo punonjës të rendit? Absolutisht, në varësi të pronës për të cilën bëhet fjalë është diçka pozitive që të shkojë për politika sociale. Pastaj, pjesa e kategorisë se ku duhet të fokusohet ose jo, është diçka që duhet merret më për bazë në analizë. Nuk mund të flas konkretisht për mos të bërë, që të japim një të drejtë një kategorie ku midis tyre ka shumë kategori që kanë vërtet nevojë për ato fonde.
Qartë, mirë, jemi në fund dhe për ta mbyllur. Duke marrë parasysh të gjitha ato që trajtuam, pros and conset, avantazhet që sjell dizavantazhet, një rekomandim të fundit se si mund të plotësohet ndoshta ky projekt ligj apo se çfarë duhet bërë më tej që të jetë funksional tërësisht. Ky projekt ligj ka ardhur si nevojë ndërkombëtarëve, besoj se po hapen grup kapitujt e tillë që të implementohet dhe të jemi në standardet që kërkon e Bashkimit Evropian. Por duhet patur kujdes që mos të shkelet e drejta kushtetuese e pronës, mos të ulet standardi ose mos të hiqet e drejta gjykatës për të vendosur mbi pronat e individit, sepse çdo individ ka të drejtë të në një gjykimi të drejtë dhe jo t'i merret dhe jo administrata ta ketë parsore përfitimin financiar nga prona e privatit. Kjo duhet jetë ajo fija e hollë që duhet të qartësohet, që mos cënohet e drejta e pronësisë së individit privat në përfitim të administratës. Kjo nuk duhet jetë parsore dhe duhet të rregullohen dhe të shikohen më me detaje, sepse do kemi shumë probleme midis individit privat edhe shtetit. Që të mos hapen konflikte. Mos hapen konflikte. Qëllimi, sepse mendoj që është ndërtuar, është për të forcuar ligjin, pra dhe për të forcuar qeverisjen, që do të thotë kjo është diçka pozitive, sepse është në të mirë, duke përfshirë dhe elementë të cilët janë në një botë interaktive, në një mjedis interaktiv. Por fokusin unë do e veçoja dhe do të transparenca dhe procedurat jenë sa më transparente. Vetëm kjo transparencë mund ta bëj më të besueshme, sepse në të kundërt nëse se kemi procedura të cilat nuk janë transparente, mosbesimi do të rritet edhe më shumë, sepse po themi ishin dy institucionet të cilat mund të kontrollonin njëra tjetrën, tashmë të drejta absolute ju jepet vetëm një institucion që nuk është gjë pozitive. Në këtë rast duhen rritur mekanizmat e kontrollit. Falenderoj shumë për prezencën në studio. Falenderoj shumë për prezencën. Të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë shihemi të hënën ardhshme në orën 20. Natë e mirë.